Në prag të mbylljes së fazës së parë të regjistrimeve pranë Universitetit Ismail Qemali të Vlorës, vetëm Fakulteti i Shëndetit Publik ka përmbushur pritshmëritë. Zëvendës rektorja, Frosina Qyrdeti, në një dalje për mediat, prezanton situatën duke treguar se në shumë deg nuk ka regjistrime studentësh, të cilat rrezikojnë mbylljen. Programet të mësuesisë kanë një rënje të numrit të regjistrimeve. Cila konkretisht? Njësisht mësuesit, që janë në Fakultetin e Shkencave Natyrës dhe në Fakultetin e Shkencave Humane. Preferencat kryesore të studentëve edhe për këtë vit akademik mbeten degët e mjekësisë, të cilat shihen nga të rinjtë si një mundësi për t'u larguar jashtë vendit. Për infermierin mund të them që në fazën e parë është gati në realizimin e kuotave, janë rreth 300 studentë regjistruar që në këtë fazë. Infermieria është nga infermieria, mamia, po kështu dhe programet master janë nga më të kërkuar. Situata s'pak e kënaqshme paraqitet me degët në Fakultetin e Mësuesisë apo dhe Shkencat Humane, ku sipas zëvendës rektores nga viti në vit është ulur numri i studentëve që zgjedhin të studiojnë në këto profile.